Protesta pra këtë herë, protesta e radhës, është paralajmëruar se do të zhvillohet pranë kryeministrisë, pra pasdite. Atje ndodhet kolegja Kristi Gongo. Kristi, të përshëndes, çfarë masash janë marrë aty për këtë protestë? Ilir, të përshëndes, ndodhemi përballë kryeministrisë, ku tani situata në fakt është e qetë dhe por pritet që në orën 18 të zhvillohet protesta e tretë për të riun 25 vjeçar Klodian Rasha që humbi jetën në vran nga efektivi forcave Shqiponja. Është një protestë që është thirrur në rrjetet sociale, janë shpërndarë pankarta me tre kërkesat për ditën e sotme, një prej tyre. E para është të dorëhiqet drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu, pasi dorëheqja e ministrit të brendshëm që u dha dije Sander Leshaj nuk është e mjaftueshme. Kërkesa e dytë vijon mëtej me të ndalohet dhuna policore, ndërkohë që kërkesa e fundit dhe treta është reformimi plotësisht i policisë. Ndërkohë, siç mund ta shikoni edhe mendimin e operatorit Eno Çushllari, tani më situata këtu është e qetë, nuk ka shtim të forcave të policisë, është ende herët në fakt që të merren masat, por me siguri, sikundër ka ndodhur edhe në dy protestat e tjera, masat nga dhështimi i forcave të policisë fillon rreth orës në 17:00. Ndërkohë, Ilir, më lejo që të shtoj se ka ardhur koha të konstatojmë dhe gjithashtu të pranojmë se mënyra dhe forma e të protestuarit ka ndryshuar. Nuk është më ajo lëvizja historike ku të gjithë mblidheshin përpara shesheve apo godinave të institucioneve shtetërore për të shprehur revoltën. Tani më armët e reja për të luftuar dhe për të shprehur mledhin, zemërimin pas ngjarjes së rënd të ndodhur me 25 vjeçarin që humbi jetën në prag të shtëpisë së tij, është nëpërmjet faqeve të rrjeteve sociale, me Facebook, Instagram apo YouTube e Twitter. Ndërkohë, sot Klodiani nuk jeton më, dhe ky ka qenë një nga lajmet më të hidhura dhe të rënda që më është dashur të jap. Fatkeqësisht, tragjedia e jetës së Klodianit nuk që ajo vorbulla e fuqishme që të na rrëmbente të përfshinte të gjithë brenda kësaj vorbulle. Për disa, tastierat e telefonave janë të vetmet vorbulla për të shprehur revoltën. Dhe ky është një nga lajmet më të këqija që duhet jap. Kristi, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.